Son Mehmedi, Festim Ademi, Emini Ademi, Ademi në përdim të mesur i drizit. E gjenë të lirë e Burani Mërlau, Burani Mërlau, 2-0, 2-0, Burani Mërlau ka sjellë shkëmbia 79 në avantaj 2-0, ka qenë një gabimi mbrojtjes së Renovës, të cilët kanë tentuar që të zënë Burani Mërlaun në pozitë jashtë loje, mirë po ai ka qenë në pozitë të rregullt duke sjellë shkëmbia 79 në avantazh 2-0. Ja edhe njëherë u jepet rasti që adhuruesve të shkëndijës të festojnë edhe një gol të lojtarve të cilët ata i adhurojnë, Nermin Fati. Renova ka lajt lesh. Renova ka lajt lesh. Renova ka lajt lesh. Renova ka lajt lesh.